Algerd Belule ka bërë një denoncim ndaj drejtorit përgjithshëm të drejtorit të doganave të Fierit për dhunë dhe kërcënim me jetë. Në fakt ky ka qenë lajmi që është shpërndar ditën e djeshme, megjithatë ai ka zgjedhur që të bëjë publike në media gjithashtu edhe rastin e tij. Po cila është lidhja me këtë personazh, me Arlind Lagjen, kërcënimet pse kanë ndodhur? Pra, nga njihen këta dy personazhe. Bëhet fjalë për një histori që duket se ka filluar në 11 gusht të 2021-shit kur është thirrur në komisariatin e policisë së Fierit për urdhër mbrojtje të bashkëshortes së tij, të cilës i ka kërkuar llogari për tradhti bashkëshortore. Shurtore. Mbetet për të diskutuar sot, ne duam që të dëgjojmë pak palët, kuptojmë diçka më shumë, përse ka ndodhur kjo ngjarje dhe cila është e vërteta. E vërteta e asaj çfarë thot ndërkohë Algerti dhe cila është e vërteta e ish bashkëshortes së tij, Angelës. Por edhe personazhi, cila është lidhja me këtë personazh, me Arlind Lagjin, ndaj të cilit është bërë edhe denoncimi dhe është thënë se shkërcënuar me jetë. Gjithsesi, flasim pak e kemi në lidhje në këto momente, është me ne Algerd Belulej. Algerd, përshëndetje. Përshëndetje. Ne kemi parë fotot e tua, të cilat janë shpërndarë edhe në lajme. Si është gjendja jote fizike? Gjendja fizike është e mirë, për shkak se jam okay, po për arsye sigurie jam detyruar të larguem nga qyteti i Fierit dhe nuk mund ta them vendodhjen. Je larguar nga Fier. Për shkak të kërcënimeve. Po. Të lutem na thuaj diçka më shumë. Le ta nisim historinë. Kur ka ndodhur ngjarja? Pra kur filloi ky debat dhe cila është lidhja jote me këtë personazh? Rasti pak ka qenë në 11 gusht 2021, ku unë jam thirrur komisariatin e policisë Fier, ku është kërkuar një urdhër mbrojtje ndaj bashkëshortes të tij në atë kohë Angela Gjeqari. Në prezencë të oficerit policisë në zyrën e tij ka qenë dhe Arlind Lagji. Urdhri i mbrojtjes është kërkuar në bazë të një deklarate të rreme, që unë kam me fakte që mund ta vërtetoj, dhe në prezencë të Arlind Lagjit. Pra, ish bashkëshortja jote, në atë kohë ju ishit të martuar bashk? Po, kemi qenë të martuar. Keni qenë të martuar, bashk, kërkoj urdhër mbrojtje ndaj teje. Po. Shkaku i kërkesës të urdhit mbrojtjes është shkak të rritjes së dyshimeve të mia për tradhti bashkëshortore, dhe në moment që për shkak të rasteve të përsëritura që më çoni në këtë rrugë, i kërkova sqarim, apo i kërkova sinqeritet, që është një detyrim moral në martesë. Për shkak të kësaj gjëje, ajo vajtin komisariatin e policisë Fier, ku kërkoi urdhër mbrojtje në prezencë të Arlind Lagjit, është bërë deklarata. Qartë. I cili në moment që unë kam vajt komisariat, ka ulur kokën dhe ka ikur me vrapë. Pra, në komisariat keni qenë të tre. Dakord, duhet që të ndalem pak këtu. Urdhri i mbrojtjes përse është kërkuar? Dhunove ish bashkëshortën tënde, e përndiqja të, pra, çfarë ndodhi? Përse u kërkua një urdhër mbrojtje? Urdhri i mbrojtjes u kërkua për shkak se bashkëshortja ime në atë kohë fitonte kohë për të zgjidhur gjërat me Arlind Lagjin në heshtje për shkak të mbrojtur martesën e saj. Por duke qenë se u kap në rrethanat e flagrancës mund ta quajmë në komisariat bashkë me Arlind Lagji dhe për shkak të zërave që në atë moment dolën dhe nga njerëz të tjerë, ku ishte më së qartë që kishte diçka më shumë se një njohje. Kontaktin Arlind Lagji me bashkëshortën time në atë kohë Angela Gjeqari e ka marr duke përdorur pozicionin e tij si shef i aktivistëve, duke thirrur në zyrë, sepse këtë muhabet e bënte edhe me punonjëse të tjera në kompani private. Punonjëset që dini lap dhe që ishte simpatike, i thriste në zyrë, i kërkonte numrin e telefonit. Duke përdorur pushtetin e tij. Dakor, për qëllime personale. Po, për të kuptuar pak, se këto janë akuza të cilat mbeten për të diskutuar më pas, por ne duhet të kuptojmë momenti i dhunës, pra kur je dhunuar dhe je kërcënuar me jetë. Unë jam dhunuar dhe kërcënuar me jetë pasi kam arritur që ta faktoj të rastin dhe pasi për shkak të kësaj, Arlind Lagji t'i andashur t'i prishen interesat e tia. Interesat e tia t'ulta nevojat seksuale, mund të themi, base ka qeni paplotësuar aty ku ka qenë. E para e dyta, mungesa e normave të këti personi, sepse një person me norma që ka familje, ka grua në shpi, nuk mund të bëjve primet të tila të ulta.
Mua më është prezantuar si i divorcuar, duke mohuar familjen e tij. Jam ka treguar edhe një fotografi të një zonje apo zonjushe që ka thënë kjo është qartë, po për ta kuptuar pak. Kjo është një pak. Person që kam fëmijë domethënë. Dakor, të lutem. Algerd, e di pse është e rëndësishme që dua të sqaroj diçka përpara. Ne nuk jemi këtu për të folur për pjesën morale. Pjesa morale i takon gjithë secilit. Nuk e gjykojmë ne këtë. Ne nuk mundemi dot ta gjykojmë këtë gjë. Ne duam të gjykojmë. Pjesa penale atëre un. Po. Kërkoj sqarim nga organet e shtetit. Po. Përse Arin Lagji ka qenë në komisariatin e policisë Fier në 11 gusht me Angela Ngjeçarin? Dhe ku figuron regjistrimi i regjistrave të policisë që personi ka vajtur në komisariatin e policisë së Fierit? Sepse që vetëm komisariati i policisë së Fierit duhet të ketë një arsye. Nuk mund të hyjë dalë kundër mos. Algerd, mund të ndërhyj pak, të lutem ti, thej që denoncimi ish bashkëshortes tënde është bërë në 2021-in apo jo? Po. Kur ju ti thet, pak në mos gabojmë, që ishit të martuar dhe për shkak se ti kishe vërtetuar tradhtim bashkëshortore. Unë kisha dyshime të rëfasëshme, kisha mbledhur fakte. Okej, një pyetje kam unë, sepse ish bashkëshortja juaj, Angela, pretendon që ju në fakt jeni ndarë, pra jo ligjërisht, po të ndarë, keni që në 2020-ën. Unë dua të kuptoj, kur ka ndodhur gjithë kjo, ju jetonit bashkë në një shtëpi, kishit, pra vazhdonit ishit bashkë si çift, se e di që divorci ka ndodhur në shtator, dhe më dhe ka ndodhur në 2022-ën, 16 shkurt. Okej. Ok, që t'jemi qartu, fjalet që po them, i kam të faktuara me mesaje, të cilat janë marrë në cilësin e provës nga organet e shtetit shqiptar. Unë kam qenë në bashkjetes me Angela Ngjeçarin deri në qeshor 2021. Për shkak se kam pas dyshime të kjo, Angela Ngjeçari, Angela më ka kërkuar sqarim, i kam thënë, dua ko nuk mund të sqarojmë me ty, sepse s'të besojmë më. Në këtë moment që kam refuzuar sqarimin nga anesaj, ajo është larguar nga banesa ime, po kam bajtur lidhje me mua. Dakor? Si kam... Duke më akuzuar mua. Vazhdonit kishit lidhje, pra marrëdhënie intime, po thua? Po, pra po, deri në gusht. Deri në gusht 2021? Po. Okej, sepse ajo pretendon që është ndarë që në 2020, në? Me që jemi të ky moment... Ju jetonit bashk... Unë nuk jam fakte që është e kundër, pra. E kuptoj, pra, po ju vazhdonit jetonit bashk, apo jo, apo ajo ishte larguar nga shtëpia, dhe duhet kuptoj, kush e ka kërkuar divorcin? Atëre, në moment që familja ime ja ka bërë të qartë, Angela Ngjeçarit, që nuk hynë ma në atë derë shtëpia, në moment që gjërat ka ndalë sheshit, është detyruar të kërkoj divorcin Angela Ngjeçarit, duke mos pranuar tradhtim bashkëshortore. Unë për çështjen deri kam heshtur, kam bërë sikur si kam ditur gjërat në gjykat, dhe kam lënë që divorci të jepet me vendimin për sipas padisë së saj për mos putje karakteri. Në momentin 8 më pas, kur gjërat kanë dalë sheshit, që nuk mund të mbuloj me e vërteta, i kam thënë gjërat si që janë. Dhe ke treguar këtë pjesë? Po. Më pas vim tek momenti i dhunës që ka ndodhur ndaj teja? Dhuna ka ndodhur për shkak se ka qenë një kurs, më kanë cituar për një kafe për të sqaruar Alin Lagji. Për çfarë të kërkoj të takoheshit? Për të sqaruar për çfarë? A, nuk e pranon të lidhjen, më thoshte që është keq kuptim, unë kam pas një njohje apo një lidhje pa pasur marrëdhënie intime, dhe Angela Ngjeçarin e kam si vajzën time, për shkak se ishte më afër moshës së vajzës së tij, se sa moshës së tij. Kjo ka qenë edhe më thoshte unë përpiqem për ty, të kam vëlla, do regulohet familja, gënjeshtra tila plot. Po përse... Edhe aty ka përfituar nga rasti, për të më kërcënuar dhe me anë të dhunës, në pabesi, sepse nuk isha i përgatitur. Po disha i, po ta dija që do ishte gjithë tirë, do takojsha në një ambjent publike dhe që ose ti... A pra që në momentin e parë që ti kemë mbritur aty, është ushtruar dhunë, dhe teje? Ashtu si që jepet e videoa. E kuptaj. Mirë, do ndjekim pak materialin e kërcënimeve që ne kemi në Shqipëri Live dhe më pas do të kemi një tjetër lidhje për të bërë bised, për të na treguar Angela historinë e saj. Do marë gjeni të shpje e saj nëse në mëngjes. Gudzove dole me makinë para meje, gudzove dole me njëri tjetër bas meje, po të thë papa lindi. Në vazhdojsh me gjenit? Po u në mi thua gjera? Jo, nuk dojë me gjenit. Do të provokoj ty me gjenit. Të vazhdojsh me gjenit? Të vazhdoj unë, nga ina të jo tani. Për qa janë kuar? Të kam prek në dorë? Të kam ofenduar? Të kam shar? Të ofenduar, ke po shtëruar. Ke shkuar me bruan time, për kam qeni vazhdojsh. Se ke grua, jo nuk kam shkuar. Po qa ke grua? Nuk kam shkuar.
Kam shkuar më zgjat 16 shkurt. Ko pyet ata? 16 shkurt vjet apo si vjet? Si vjet. Po të them prapë, kanë thënë shumë që unë jam kriminal, jam kriminal. Po, po nuk i dy duar tu me njerëz si puna ata. Më më dit më para, se nuk do kem, nuk do kem, do të bëj thela thela, jo do të thela thela, kështu që kur dalësh nuk e thit, të drejt mishi, që të mendosh do një duke si Arlindi. Morë vesh, unë jam nipi ori kshytit, o idiot. E duke shori kshyti? Jo. Jam djali motës e ti, hakmeja për drejtësi, dhe ata persona, të zhdukin. Po ata, din qa njeri u jeti me sa fitura e ti? Unë nuk jam si ty. Po ti s'ke qim burë pa dhe grua, asë dit. Ti ke fitur idioti. Mirë. Sus me mua. Sus me mua, shko të jetë Danieli dhe vazhdo në bëshot deklaratë atje. Nuk shkojnë asë një vend më. Shko. Këto këtu do të paguash. Po mos kishe pushtet dhe shikoj sa e s'ke këdo kishe. Po të të kenë frikë, është vlerë. Ti e i pa vlerë, e kupton. Ti e i pa vlerë. Mua që blom larkë, për jetën e familës tënë, që të këtë baba, të aja pun të i përgjigjen sa të dhëmë të rikua. Ty si personë. E së tua për fije që pa këtu. Kjo ishte një përgjim i bisedës që ti ke patur me Arlind Lagjin, apo jo, Algerd? Po, po të qartjen. Kur është bërë kjo regjistrim? Kjo regjistrim është bërë në muajnë në mars, mars. Në mars? Mars 2022. Mars 2022. Përse u takuat atë ditë? U takuam sepse kemi pasur një konflikt fizik të dy palët. Çështja është deklaruar në Komisariatin e Policisë Fier. Kam bërë deklaratë unë, ka bërë dhe deklaratë Arlind Lagji. Pra, e ke fjalën për dhunën e ushtruar në... Jo, është rast tjetër. Është rast tjetër? Po. Është rast tjetër, nësa për dhunën e ushtruar atë ditë nuk kam audio. Po është rast tjetër, po kërcënimet të ngjashme kanë qenë në mënyrë përsëritur, në mënyrë kronike. Në mars të 2022-shit. Nga 11 gushti, nga, për qenë me qartë, pas gushti 2021 e deri para disa ditësh. Kanë qenë kërcënimet? Po, të vazhdueshme. Dhe në përmjet personave tjertë futur nga Arlind Lagji. I ke të gjitha këto dokumentuara? I ke paraqitur? Jo, nuk i kam paraqitur, sepse kanë qenë me numra anonim. Duke qenë se këta persona kanë qenë të detyruar nga interesat, shkaku nuk janë këta, shkaku është Arlind Lagji që i përdor këta tani, persona. Tani, të lutem, Algerd, një pyetje, përse ke zgjedhur që ta bësh mediatike këtë rast? Unë kam zgjedhur ta bëj mediatike duke qenë se personi ka pushtet, dhe duke qenë se personi deklaron vetë që ulet me oficer, ulet me prokuror dhe me OPG, dhe për shkak të arsyetimit tim dhe konsultave me personave të tjerë, përshka këtë vendimeve të gjykatës ndaj meje, apo akuzave të ngritur ndaj prokurorisë ndaj meje, pa më parasysh provat e mia, më ka bërë që unë të dyshoj se ka ndërhyrje direkte të organet e shtetit. Pra ti mendon që është ndërhyrje në organet e shtetit nga Arlind Lagji dhe nuk janë marë parasysh denoncimet e tua. Pra ti ndjen që institucionet nuk e kanë bërë punën e tyra. Nuk dua të komentoj institucionet, unë kam bërë denoncim në gusht nga Angela Ngjeqarit, ku ka kërcënuar vetë dhe në përmjet... Të lutem, në gushtin e cilit viti dhe njëherë? Në gusht si vjetë është bërë denoncimi pa. Si vjetë, qartë. Po më falë, të mbetemi të Arlindit dhe të kërcënimet që sa pëndoshëm. Ti je friksuar fakti që edhe je zhvendosur nga Fieri. Ne dëgjuam shprehje dhe deklarata do të ta bëj trupin thela-thela ku të dalësh rrugëve të Fierit. Mendon që janë kërcënime serioze, pra rrezikohet vërtet jeta jote, apo i ka thënë vetëm sa për të të trëmbur? Personi në fjalë deklaron që janë vrarë njerëz për të, janë deklaratat e Arlind Lagjit, deklaron që ka informacione për vrasje në detaje, ka informacion për vrasje në Dembaskës biznesmenit shqiptar, di vrasësit e tia, duke qënë se ky më ka dëshmuar detajet të këtyre vrasjeve, unë jam i kërcënuar jo vetëm unë, po kam halë se a i mund të akmeret e vajza ime, që është 6 vjeqe, sepse dhe adhe e ka kërcënuar. E ka kërcënuar? Ka kërcënuar ty për vajzën? Po, unë e kam dhe mesajin të faktuar dhe në cicin e provës nga organet e shtetit.
Kur thua mesazhin, mesazh që ka ardhur nga ka ardhur nga ai drejt telefonit tënd. Nga celulari Arlind Lagjit ka ardhur. Mesazhi dhe mesazhi është dhe sot te unë dhe te shumë persona të tjerë. Okej. Është fjalia më qëndro larg për jetën e fëmijës tënd. Pra, në kuptimin për hir të jetës së fëmijës, më mirë qëndro larg. Po është dhe shkruar mesazhi. Ma ku morën në qafë kur të të vej vajza jote 16 vjeçë. Okej, qartë, të lutem. Algerce, është një situatë dhe një ngjarje që ka goxhë detaje për t'u treguar. Megjithatë, na konfirmon regjia nëse kemi në lidhje telefonike Angelën apo ndryshe gjatë përgjimit i është referuar si Jane-i apo jo? Angela? Po, përshëndetje. Përshëndetje. Të të pyesim edhe ty si je, në cilën gjendje je në këto momente? Se besoj duhet këtë qenë e vështirë. Unë jam një gjendje shumë të rëndë psikologjike nga ish bashkëshorti im, jo vetëm psikologjike, po e shkatëruar. Sepse sa po e dëgjova, kam qenë në linjë dhe të gjitha fjalët që ish bashkëshorti im kanë thënë janë të gjitha gënjeshtra. Për cilat fjalë ke fjalën? Jo vetëm unë jam e shkatëruar, por dhe familja ime dhe të gjithë njerëzit e mi. Për cilat fjalë? Për fjalë që ish bashkëshorti im ka komentuar tani, nuk janë të vërteta. Për cilat? Gerti... Të lutam. Për cilat fjalë konkretisht, se derim tani Algerti për ta sqaruar, sigurisht që ka bërë disa komente në lidhje me martesën tuaj dhe ndarjen, po edhe denoncimet, por kryesisht është marrë me akuzën ndaj Algertit. Po, Algerti ka qenë në përndjekjen time dhe të personit në fjalë që e përmend gjatë kohës, ka një vit e gjysë, një vit, po thuaj që na ndjek dhe na përndjek, kur Algertin jam ndarë në korrik të 2020-s. Kam ikur nga shtëpia Algerti dhe kam ndonjur, jam rikthyer në dhjetor të 2020-s për hatër të vajzës. Me Algertin kam qenë ndarë fizikisht, emocionalisht, në atër, në korrik të 2020-s ti e larguar nga shtëpia dhe deri në tetor ti nuk ke qenë me Algertin. Absolutisht. Unë kam qenë, më kam dekur i matë në gusht të 2020-s, kam qenë deri në dhjetor të 2020-s në shtëpinë e nënësime, jam rikthyer për hatër të vajzës në janar të 2021-shit, pastaj kemi pasur debate të vazhdueshme me Algertin dhe jam larguar në qershor të 2021-shit, jo për çështjen deri, kam ikur me deri nga shtëpia Algertit, po për çështje rastisht të Algertit që kam kapur mesazhet në telefonin e ti. Ka marrë vajzën dhe jam larguar. Prindë të Algertit më janë lutur dhe në gusht të 2021-shit. Kam kërkuar një urdhër mbrojtje, sepse Algertit më ka ardhur tek puna, i ka me audio me video të gjitha, më ka ardhur në punë, më ka kërcënuar, më ka shantazhuar, më ka përndjekur gjatë gjithë kohës, dhe kam qenë detyruar që unë të aty në komisariatin e policisë Sfirë, ku ka marrë urdhër mbrojtje për një muaj. Kur është bërë ky denoncim? Në 11 gusht të 2021-shit. Në gusht të 2021-shit. Pra, që nga korriku, për të ndalur pak të këtë detajet, nga korriku i 2020-s deri në gusht të 2021-shit, ka qenë një situatë juaja bashkëshortore me ullje dhe ngritje, pra largime, rikthime... Nuk kam pasur bashkëshortore me Algertin. Algerti ka qenë në jetën e tij, në pjesën e tij, takoheshin vetëm në darkë, ku Algerti shkonte te dhoma e kompjuterit ku loste nga mëngjesi deri në darkë, dhe pastaj flinte në dhomën e fëmijës. Nuk kam pasur unë me Algertin. Po, Algerti e kundërshtoi këtë. Tha që ne kemi qenë një çift, dëgjove besoj. Jo, Algerti nuk kemi qenë çift. Absolutisht asnjë. Ai thotë që kanë fakte që keni patur, domethënë se më falni se është edhe pak shumë private dhe personale. Unë nuk kam fakte ai zotri. Nuk ka fakte ai zotri. Unë jam vetëm takuar në 4 gusht. Angela. Mirë, ndalemi pak këtu. Pse u riktheve në shtëpi? Për hatër të fëmijës? Për hatër të vajzës. Unë doja të shtoj edhe të vajzës. Ne ka vdekur. Jo, të lutem, Algert, ndjes. Ti e kishe respektuar azinë e babait të saj. Të lutem, Algert. Ti ne dëgjuam dhe dham gjithë hapësirën në fillim. Le të dëgjojmë pak dhe Angelën, se edhe për Angelën kjo gjë është e vështirë, nuk është e lehtë. Po Angela. Angela i ka bërë me vetë të vajzës. Të lutem, Algert, na mirëkupto dhe ne. Na mirëkupto dhe ne. Po Angela. Jam rikthyer në shtëpinë Algertit për hatër të vajzës. Po. Me kompromis me Algertin, Algerti në jetën e tij, unë në jetën time. Deri në momentin që unë kisha vendosur të largohesh nga jeta e Algertit përgjithmonë, do hapja divorcin, më duhet të mblidhja disa para, sepse një divorc sot është i kushtueshëm. Dhe në momentin e qershorit Algerti kam kapur mesazhe telefonike ku ai flirtonte me vajza të tjera, i kam dhënë dorën, nuk kam bërë debat fare, i kam dhënë dorën, mirëpafshim kaq ishte dhe kam ikur. Dhe kjo bëhet fjalë
kur ka ndodhur kjo dhënia e dorës e lirë? Në qershor të 2021-shit kur unë Algirti të pash mesazhe me femra të tjera. Po, kërkesa për divorc? E kam hapur unë divorcin në shtator, në 10 shtator kam paraqitur dokumentat në gjykatë. Shtator të 2021-shit. 2021-shit, po. Pasi kisha marrë urdhrin e mbrojtjes në përndjekje, në ndjekje dhe Algirti kishte jo trasti tek mua që kishte parë, un kam parë urdhën e mbrojtjes. Po çfarë është kjo lidhje me një burrë të martuar, Angela? Unë 11 gusht janë parashitur në komisariatin e Sierit për kërcënimet me jetë që Algersi më bënte, për dhunën që Algersi... Bashkë me Alin Lagjin, pranoje, si se ke pranuar. Në, si të kumë dhe në familjen time. Personi s'ka qenë fare të mua në polici, unë kam qenë për pjesën time, unë nuk kam as vla, as baba në jetë. Kam marrë urdhrin e mbrojtës dhe divorcin e kam hapur unë. Oke, okay. Atër, të ndalimi pak. Qëfar ke paraqitur në gjykatë për të divorcuar? Nuk e dua më Algertin në jetën. Nuk e do më Algertin. Nuk e dua më jetën në 6 vite martesë që unë kam dënë. E kuptoj. Nuk mund të përputhesh më unë Algertin as për fëmijën dhe për asë një loj objektivit tjetër. Po, por ka dhe 4 akuza që keni bërë, apo jo, Angela, ndaj ti? Do më thënë, për ndjekje, dhunë në familje, kërcënim shantash, dëshmi të rem dhe tentativë për vrasje. Ka tentuar Algerti të vras, pra ka patur një episod të mirë fill, çfarë ka ndodhur? Po, Algerti gjatë gjithë kohës u bë një vit nga 11 gushti, dhe sa po kaloi jemi në shtator, Algerti bën vetëm kërcënime, më ka dalë në kryqëzime për të bërë aksident, dhe jo më lart. Me makinë, pra ka tentuar të përplas me makinë. Po, po. Dhe në datë madje kemi edhe çështje në policinë të hapur. Një sekond Algerti, të lutem. Një sekond nga pas Angela. Nëse Angela ngjë çarit është mbi organet e shtetit në rregull, pastaj ta vendosin. Algerti më ka hedhur acid në makinë, në karburatorin e makinës, dhe makina ime është bërë top. Janë të regjistruar të gjitha në policinë e Sierit. Ka shpërthyer makina. Kjo kur ka ndodhur? Komplet makina. Kjo kur ka ndodhur, Angela? Kjo ka ndodhur në 8 gusht të 2022, sapo Algerti më thoi që unë do ikja me pushime atë ditë. Unë i kam kërkuar fëmijën Algertit. Fëmia është në kujdestarin time. I kam kërkuar fëmijën për ta marrë me pushime dhe unë të nesër makina. Do t'ju nisëm audio si vetëm 200 metra dhe vetëm dhe makina më ka më shprish, më shpërplas. E kuptoj. Tani për ta kuptuar pak. Sigurisht që un kam një pyetje. Pse nga korriku i 2020-s deri në momentin që ti ke kapur këto mesazhe, Angela, përse erdhi ti e kërkove divorcin në momentin që kape këto mesazhe? Sepse ti u ndale këtu dhe the, unë kapa mesazhet që ai flirtonte me vajzat, të lut. Algert, përse pas këtyre mesazheve ti kërkove divorcin? Jo, nuk ka kapur Algerti asnjë lloj mesazhi, nuk është fare e vërtetë. Algerti ka kapur pas divorcit tim mesazhet në emailin tim. Nuk kanë qenë mesazhe dashurie, kanë qenë mesazhe që un kam të drejtë të flas me këtë dua unë si një ish grua. Po patjetër. Nga 2020-a deri në 2021 me Algertin kam qenë 2 javë vetëm në familjen e Algertit, vetëm për hatër të vajzës, që ne të krijonim një marrëdhënie vetëm për hatër të vajzës, sa puna jonë të merrte fund. Ishim secili në pjesën e tij, në jetën e tij, në punën e tij. Dhe Algerti me mua nuk i ka asë kontakti, asë telefonik, asë verbal, absolutisht asë në kontakti, nuk eksiston të për mua. Po pra, fëmija jonë ishte shumë i vogël, 5 vjetë, dhe në tomë të dy prindrit bashkë, për jetonim në një shpi. Ram kompromis me Algerti, se cili në jetën e ti, në jetën e vetë. E kuptoj. Dhe unë kam hapur divorci, në 10 shtator, të 2021-shit, dhe Algerti dhe sot e këtë viti që unë kam një urdhër mbrojtje nga Algerti, të më qëndroj shumë lartë, e kam për një viti, Algerti nuk më lë rahat, vetëm më ndjek, më përndjek, në çdo moment, në çdo kohë, në çdo situatë. Unë nuk dal dot e lirë sot nga shtëpia ime, familja ime nuk del dot e lirë sot, jam bërë të gjithë me frikë nga Algert dhe Luli. Qartë, për Algert, përse thot Angela që familja e saj është bërë me frikë prej teje? Sepse Angela flet ashtu si e ka këshilluar mentori i saj Alin Lagji, sepse ajo vetë deklaron që unë logjikoj me logjikën e 41 vjeçtari. Makina e Angelës nuk ka shpërthyer, si sot Angela, dakord? Po, nuk është plasur si sot Angela. Po i ke tentuar ta përplasësh, pra i qëndrojmë atyre që tha Angela, pa e rrotulluar. Ke tentuar ta përplasësh, i ke hedhur acid në motorin e makinës së saj? Do t'ju bëj një pyetje direkte juve tani. Po jo, pse nuk mund ta bësh në pyetje, në çfarë përgjigje pret prej nesh? Pyetje duhet i bëjmë neve. Pyetje do t'i bëjmë neve. Atëre, unë do t'ju jap faktin
nga policia proces verbalin ku Anxhela Gjeçari, depsa ka urdhër mbrojtje, që duhet rri 100 metra larg, me ka godir vang brapa me makinë, më ka shtypur, ka ardhur ambulanca, e keni të faktuar. Dakor, dhe ka ikur nga vendja. E ke ku ka me fakte? Ku ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur në 4 gusht. Ose gënjen Anxhela Gjeçari, ose gënjen polici rrugor, ose gënjen organet e shtetit. Pse nuk është e vërtetë, Anxhela? Nuk është fare e vërtetë, sepse personi më ka marrë mua në polici, më ka marrë nga inspektoriati i Thierrit, që unë gjoja kisha vjedhur fëmijën tim. Fëmia im ishte me ligj gjatë kohë, sepse sipas vendimit të gjykatës, fëmia në gusht i takon babait. Dhe fëmia im ka qenë me ligj, vajza ime ka qenë me ligj dhe prokuroja nga Lidhja. Ndërkohë që mua në inspektor, në inspektoriati i Thierrit, më lajmëron që unë kisha vjedhur fëmijën tim. Paraqita, bie dakordi me Algertin duke thënë dhe inspektore që fëmia është me liu, nuk bie fëmijën tim, dakordohen me mua, më kërkoj falje dhe tha që i ka fëmijën Algertit, sot me që Algertin në 4 gusht kishte ditëlindje. Dhe ta sjelli pra fëmijën sepse nuk është mirë nga ana shëndetësore. Ndërkohë që Algerti e një misiu me makinën time mbrapa, Algerti me makinën e sipara ka frenuar në moment në rrugë që unë ta përplasja nga mbrapa, nuk e përplasa. Absolutisht janë larguar nga vendi i ngjarjes. Algerti ka qenë në një situatë sikur unë të dëgjua që është larguar nga vendi i ngjarjes. Është raport. Ne ka goditur nga mbrapa. Okej, mirë se këto do të mbeten sigurisht, këto do të mbeten edhe hetimit edhe fakteve që do paraqiten. Janë të gjitha. Do t'ja unisë të faktet, do t'i merrni në ne jemi përballë dy historive. Algerti thot ndërkohë që më ka përplasur dhe ka ardhur ambulanca. Sot proces bëhet verbal. Janë shifjet e Algerti dhe janë të vërtetë. Janë këto në proces verbal, Anxhela? Janë gjitha në proces verbal. Ka mund do t'ja unisë. Okej. E ke dëgjuar përgjimin ose regjistrimin që Algerti ka bërë me Arlind Lagjin? Nuk e kam dëgjuar regjistrimin, thjesht unë e di se çfarë Algerti i ka bërë Arlind Lagjit. E ka dëgjuar gjenë se kam nisur unë audio. Nuk është e vërtetë, Arlindi nuk ka Ne sapo e transmetuam. Po tani që ishe në linjë, Anxhela, ne ti ishe në linjë, besoj dëgjove. Tani e dëgjove në transmetim. Okej, shuar. Dhe nuk është fare e vërtetë. Arlindi ka një vit që po e mban në kurriz Algerd Belulin për të gjitha shantazhet, mashtrimet, kërcënimet që ai person Anxhela, më fal, çfarë nuk është, mund të pyes të lutem, çfarë nuk është e vërtetë sipas teje? Se ne dëgjuam Arlindin që i thotë qepe ndrysho deklaratën, më qëndro larg për jetën e fëmijës tënd, për hir të fëmijës tënd, do të ta bëj trupin thela kur të dalësh rrugëve të Fierit të dridhet trupi. Ishte kjo deklarata. Dhe ti nuk je burr mjaftueshëm për për Gjenin. Pra çfarë nuk ka të vërtetë këtu? Algerti që nga shtatori 2021 dhe deri më sot vazhdon me shantazhe, me kërcënime dhe me mashtrime. Anxhela, po ti ke përcjellje me. Jo, Anxhela, më fal. Një sekond, Algert, të lutem se jeni kur jeni të dy nuk ju dëgjojmë. Të lutem Algert, të lutem, më lër se shumë rëndësishme kjo pjesë. Të lutem Anxhela. Po këtë nuk e përcaktojmë ne dot Algert, duhet ta përcaktoj prokuroria për fajet e tua apo shkeljet e tua dhe për fajet edhe shkeljet ligjore që mund të ketë bërë Anxhela. Pjesën morale pastaj e zgjidhni ju. Lutem. Jo, të lutem. E kuptoj, shumë mirë, paraqitja prokurorisë. Unë me Anxhelën dua vetëm ta pyes këtë. Anxhela, të lutem, çfarë mendon? Ne dëgjuam fjali kërcënuese, mirë fillazi. I dëgjuam. Besoj dëgjove edhe ti se ishe me ne në lidhje ndërsa na prisi apo jo. Sepse përmendet edhe fëmia që ju të dy keni bash. Fiks. Është fëmia juaj, nuk është fëmia vetëm i Algertit. Po nuk intereson atë. Jo, të lutem o Algert, të lutem. Algert, po ta dëgjojm pak, të lutem Anxhelën. Të lutem. Tani, ti çfarë mendon? Kemi një njeri që kërcënon ish bashkëshortin tënd hapur dhe i thot edhe më qëndro larg për jetën e fëmijës tënd. Pra, për hir të jetës fëmijës tënd më qëndro larg, se po i qëndroj afër, çfarë do t'i bëj fëmijës? Jo, nuk është ashtu, e keni keq kuptuar. Jo, nuk ka të bëj fare mesazhi ashtu. Po ju them edhe një herë, Algerti ka një vit. Okej, si e ke kuptuar Anxhela ti këtë mesazh? Mesazhe kundrejt Arlindit dhe mua. Algerti mua më ka përmbledhur gjatë gjithë kohës. Në momentin e dhunës, Arlindi jo vetëm që s'ka ushtruar kur dhunë psikologjike apo verbale me Algertin, absolutisht, ngjarja e dhunës ka ndodhur në shkurt pas divorcit tim, kur unë me personin më ka ftuar të pinim një kafe, pasi çova vajzën në balet, dhe Algerti mua më ka përmbledhur me kameraman nga mbrapa. Ishte për të shkuar në hotel. Jo për kafe, se
rrugën time, jetën time, jetën time, dhe më ka pendikur nga mbrapa, e kemi parë, sa gjithë fona për ndikë, Arlingi e ka marrë në telefoni, ka thonë, po qoj Angelën të shpia, ktheu më nga pëndikë. E dëgjua që ka marrë Arlingi në telefon, që ka thonë me kameraman nga mbrapa që të më filmon të mua, po ka qatë për të treguar të vërtetën. Ok, dakord, Algert, një sekund të ludem në... Po, në datën 16 shkurt të 2022. Në 16 shkurt? Po, ngjarja ka ndodhur në 25 shkurt, ta 26 shkurt nuk e mbaj mend, pas divorcit tim. Kemi shkuar dhe në fshatin i Bosh, të rejtë të fjerit. Atër, dhuna, Angela, ndjes këtu. Algerti thot që dhuna ka ndodhur për para divorcit. Unë kam nisur procesin e divorcit në 10 shtator të 2021, dhe ngjarja ka ndodhur në 25-26 shkurt të 2022, ku unë kam paraqitur në gjykatën e Fierit kërkesën për divorc, dhe ai person ka qenë gjithkohë në përndjekje. Ju është kërkuar të mos më ndjeki, të mos përndjeki as mua, as personin tjetër. Dakor. Se çfarë bën ti me jetën tënde? Është zgjedhja jote, ti tashmë je. Ai person nuk e kupton as sot që ai duhet të marrë larg nga jeta ime. I është kërkuar dhe pa atë moment. Ai nuk është as në fjerë në këto momente, atë gjë na tha edhe në program. Nuk është në fjerë. Nuk është në fjerë nga, nuk e di nga se nuk është ai në fjerë. Unë e di që dieta është në fjerë dhe sot e kam parë që është në fjerë. Angela. Nuk ka rëndësi. Personi nuk është zgjuar. Angela, bëj gënjeve se unë mund ta me fakte që nuk jam në fjerë. Asnjë moment. Angela, të lutem. Ndjes. Atëherë, ne kemi, Algert, ne kemi përgjimin që ka bërë në fakt Algerti me Arlindin. Ka ndodhur në rajonin e policisë në datën 7 mars, ku Algerti më ka përndjekur mua dhe Arlindin, madje e ka dhënë me grusht, e ka rrahur me grusht Arlindin, që ka marrë raport 10 ditor dhe ka qenë çdo ditë në punë edhe pse me raport 10 ditor. Po si e rrahur në grusht kur Arlindin ishte me tre veta dhe me Arlindi, as Algerti të mos bëjnë dëshmi. Në rajonin e policisë po thua ka ndodhur ky përgjim? Ky përgjimi që dëgjuam në rajonin e policisë? Në rajonin e policisë. Domethënë, një sekond Algert, lutem. Domethënë Angela, në rajonin e policisë ky njeri brenda rajonit policisë ka deklaruar do të ta bëj trupin thela? Lashtja. Ashta ka ndalë nga rajoni policisë, sepse Angela te në rajonin e policisë. A ka ndonë në rajonin e policisë që a i thotë do të bëjtë thela? Algert, na lë ta dëgjojmë Angelën, nuk po na lërmë se du Algert, të lutem, se do të bëjmë pyetje edhe ty dhe ta tregosh anën tjetër, pjesën tjetër. Duam dëgjojmë pak çfarë po thotë anë. Mos gënjej kështu ja super. Po do t'i hedhësh ti poshtë pra gënjeshtrat. Nëse ka gënjeshtra në këtë bisedë, do t'i hedhësh poshtë. Po nuk ka ndodhur në rajonin e policisë brenda. Ku ka ndodhur atë? Ku? Jashtë rajonit të policisë apo kanë dhënë deklaratën. Ku kanë qenë në Arlindin? Po, kafe, personi ka ardhur. Çfarë ke diskutuar atë ditë atëherë me Arlindin ti? Çfarë ke diskutuar atë ditë me Arlindin? Çështjet e doganës. Kam qenë pjesa ime, është jeta ime personale, çfarë diskutoj unë me Arlindin? Përpara se të shkoj, ndjes. Angela, nuk e kam çfarë ke diskutuar ti në raportin personal. Flas, ke diskutuar diçka në lidhje me këto denoncime, sepse ti je ulur në tavolin me dikë që ka kërcënuar për jetë ish bashkëshortin tënd. Ish bashkëshortin tënd dhe ka kërcënuar dhe ka përmendur fëmijën tuaj. Ka përmendur fëmijën tuaj. Po. Të lutem. Në datën 7 mars, që ka ndodhur kam qenë Arlindin në kafe, vjen personi, ja fut me grusht të më pa mua me Arlindin. Unë Arlindin ndërkohë. Ti nuk e denoncuat, moj Angela, ti e denoncuat. Ti çepte. Ti ta denoncon. Tani kujtuat ti. Ne nga komisariati policisë është kërcënuar Arlindin Lagji se në tentativë që ka dashur të vrasë të qëllor Albert Belulin që ishte në shmi e reme. Nuk e di, nuk kam që unë jam larguar në shtëpin time, nuk kam dhënë deklarat. Duhet të kisha dhënë deklarat, por nuk dhash deklarat. Dhe përse nuk dhe deklarat? Sepse nuk u shira. Nuk u shira. Të lutem, Algert. Përse nuk e... Përse... Jo, të lutem. Përse atë ditë që ka ndodhur kjo ngjarje, ti nuk e ke bërë denoncimin? Ke bërë denoncime të tjera... Angela, ke bërë denoncime të tjera për përndjekje, ke bërë denoncime të tjera për urdhër kërkes për urdhër mbrojtje. Përse për atë ngjarje ti nuk e bërë denoncim? Sepse palët ran dakord me njëri tjetrin që do të rrishin denoncimi dhe ngjarja do ndodhte aty. Nuk do merre asnjëri as tjetri. Kush pal?
Algjersi dhe Arlindi. Atë ditë në kafe? Atë ditë në kafe ti thua? Në polici. Si në polici. Pra, kafja ka qenë pas... Kafja ka qenë në datën 7 mars. Po. Unë dalë me Arlindin për kafe dhe vjen Algjersi, më pa mua me Arlindin dhe afut me grush Arlindin. Kur, pra? Se... Kur? Në datën 7 mars, po ke mbas dita. Në datën 7 mars mbas dita. Angela, Arlindi ka deklaruar që ishte në hotel me tyja, jo në kafe. E ka bërë deklaratën politikë që ishte në hotel. Të lutem, Algjert, të lutem, nuk dua që të merrem i fare me pjesën në hotel apo jetë personale. Në fund të ditës, Angela është nëna e fëmijëve të tu. Po jo pra, jo, unë dua të kuptoj këtë pjesë, pjesën tjetër. Kemi një person që kërcënon, të kërcënon ty me jetë, kërcënon fëmijën tënd dhe i e dhunuar, se ky është denoncimi që ke bërë. Angela, unë dua të kuptoj. Po. E ka kërcënuar dy herë publikisht. Dy herë publikisht Angela ai. Njërë ka vajta të reqë i zvartë në lokal të fjerë, ku ka të shmitar, Angela, Angela, atë dit, është rënd dakord thua që do të rrihiqen denoncimet. Po, sepse Algjersi vajti bëri denoncim për Arlindin, po? Ndërkohë që e vërteta ishte ndryshë që Algjersi afuti me grusht Arlindit, e la me 5 shepura dhe një raport dieditar. Dhe u la... Po, të lutem, vetëm një sekund sa të kuptoj pak, po? Mos të bënin denoncime dhe se cili të vazhdojnë në jetën e ti. Dhe me sa është bërë jashtë, dhe nuk është e vërtetë, Arlindi nuk e ka kërcënuar kurrë fëmijën. Do me thënë Arlindi Laçi ka kërkuar mos bëj denoncim. Ka bërë në kurrizë të gjitha poshtrimet e Algjersit, të gjitha shëndajët e Algjersit, çdo lloj manipulimi, manovre që Algjersi ka bërë kundrejt nesh. Algjersi vetëm na ka ndjekur, na ka përndjekur në çdo lloj situate. Edhe sot e këtë ditë Algjersi vazhdon të përndjek mua. Angela, po pra, përse Angela, nëse ka patur denoncime të Algjersit ndaj Arlindit, ti përse shqetësohesh se për çfarë kanë rënë ata dakord? Pra, përse ti thua kanë rënë dakord që do të rrehësh denoncimet? Nëse këto denoncime janë bërë dhe qëndrojnë, përse duhet bien dakord për këtë? Dhe përse ti ke rënë, pra ke dëgjuar këtë histori dhe thua kanë rënë dakord dhe prandaj unë zbëra denoncimin? Unë nuk bëra denoncimin, sepse unë nuk jam thirrur në polici. Unë me personin isha e ndarë. Për ngjarjen pra që ka ndodhur, a është bërë një sulm në kafe? A është bërë një dhënë fizike? Përse nuk e denoncove? Për hatër të fëmijës, unë e lasë personin një asburgo. Për hatër të fëmijës. Për hatër të fëmijës. Po, për hatër të fëmijës. Për hatër të arrinë lajnë të se më plikëte nga postit. Algjersi, të lutem. Për hatër të fëmijës. Atëri fëmijës ishte të mbronë të babajnë e fëmijës. Algjersi, të lutem. Një sekund, të lutem një sekund, të lutem. Angela, po vetëm se ne... Algjersi, të lutem regjia, do na ndihmoni se nuk ka një zhurmë në telefonata tani. Atër, jo, na unë i Algjertin me qëshu. Angela, ti thua, rënë dakor të dy dhe sulmin fizik, pra i ka gjuajtur Algjerti Arlindit, thua, ishë bashkëshorti. Ka një problem, të përgjimi që ndoqëm ne, po të duashe e ri vendosim, thot, Arlind Lagji thot, qepe dhe ndryshot deklaratën, pra i kërkon Algjertit të ndryshoj deklaratën. Kjo nuk përputhet me qëfar po thua ti në këto momente. Unë nuk e di këtë pjesë, unë di këtë persona... Angela, sa e dëgjuam, qepe dhe e ne e dëgjuam e zëpotishte se e pretendon Algjerti, dako, po ne e dëgjuam... Atër, regjia të lutëm, me që e kemi Angela në telefon, kemi dhe Algjertin gjithashtu në lidhje, e vendosim dhe njëherë përgjimin, të lutëm. Do marë gjeni të këshpje saj nësë në mëngjesë. Gudzove dole me makinë para meje, gudzove dole me njeri tjetër bas meje, po të thë papa lindi. Në vazhdosh me gjeni ti? Po unë mi thua gjera. Jo, nuk dole me gjeni. Do të provokoj ty me gjeni. Do vazhdosh me gjeni nga pojë? Do vazhdoj unë, gajna ti jo tani. Për qa janë kuar, të kam prek në dorë, të kam ofenduar, të kam sharë. Ke ofenduar, ke fostruar, ke shkuar me blanë ti nga ku kam që një vazhdoar. Se ke grua, jo nuk kam shkuar. Po qa ke dhe? Nuk kam shkuar. Kam shkuar ma zaz 16 shkut. Jash me të shkurt vjetë apo si vjetë? Si vjetë. Po të temë prapë, të kanë thënë shumë mi që unë atë kriminelë, jam kriminelë. Po, po nuk i dy duar të me njerëzit si puna ota. Më më dinë më para, se nuk do kemë, do të bëj thela, jo do të thela, këshu që kur darësht nuk e të hitë dhe dërjet mishi, që të mendosh do një duke si Arlindi. More vesh, unë jam një pjori këshytit, o idiotë.
E dukshori kështu ti? Jo. Jam djali i motës së ti, hakmarrja për drejtësi. Dhe ata persona të zhdukin. Po ata, din qa njeri u jeti me sa fitura e ti? Unë nuk jam si ty. Po ti s'ke qimë burë pa dhe grua, asë ditë. Ti ke fitur idioti. Mirë. Sus me mua. Sus me mua, shkota jetë Danieli dhe vazhdo në bisho deklaratë atje. Nuk shkoj në asë një vëndë, no. Shko. Këtu do të paguash. Po mos kishe pushtet dhe shikoj sa e s'ke këdo kishe. Po të të kenë frikë, është vlerë. Ti je i pavlerë, kupton? Një. Ti je i pavlerë. Mua që blom larkë, për jetën e familës tënë, që të ketë baba, të aja pun të përgjigjen sa të dhëmë të rikua. Ty si personë. Që s'ke tua për fije që pa këtu. Shkota një tek Danieli dhe ndrysho deklaratën, mua më qëndroj larkë për hirë të jetës së fëmijës tëndë. Angela, e dëgjove përgjimin? Po, e dëgjova, dhe po ta dëgjoni me vëmendje, personi thotë që më qëndroj larkë. Në çdo moment, sepse i plasi shpirti nga të gjitha mashtrimet dhe kërcënimet që Algerti ka bërë. Nuk është për jetën e fëmijës, jo. Po çfarë deklarate duhet ndryshonte sipas tij Algerti? Personi kishte të drejtë ta denoncionte në polici. Dakor, dakor, po çfarë deklarate kërkon Arlindi të ndryshojë? Për hatër të fëmijës. Çfarë deklarate kërkon të ndryshojë? Denoncimi që ka vajtur Algerti dhe ka thënë që mua më dhunoi Arlindi, ndërkohë që Arlindi u dhunua nga Algert Beluri. Po ti the pak më përpara që ranë dakord që të mos kishte asnjë denoncim dhe s'do kishte denoncim. Jo, Algerti e bëri denoncimin në polici. Algerti e bëri denoncimin. Ne kemi qenë në spital në ambulancë ku Arlindi po mjekohe nga plaga dhe është lajmëruar që të vinte të paraqitet. Po nuk kishte fakte atëherë Arlindi që të mbronte veten ndaj këtij denoncimi? Fakte, po nëse kishte fakte, përse duhet ndryshoj denoncimin? Raporti, po? A këtë pjesë nuk e di se unë nuk kam qënë. Okay. U paraqit raporti dhe personat ranë dakordsi se cilin e jetën e vetë, pa denoncime më, dërhoqë denoncimin një, dërhoqë denoncimin tjetë. Deri kur ke patur ti biseda me Algertin? Unë Algertin ka pasur deri në datën 3, shtator të 2022-shit, ku Algerti, mua më ka kërcënuar, më ka bërë një gjobë mua dhe Arlin Lajgjit, që në qëtë se ne nuk i paguanim 10.000 euro apo 50.000 euro Algerti, Algerti dhe bënë të media, dhe të bënë të tëra deklarime dhe në ndjithë dhe në media. Ke një fakt pra të? Po, ka fakte, i kam dërzuar në gjukat dhe në prokurori dhe në polici, po? Ku ndërkohë që unë Algerti jam e divorcuar që prej datës 16, Algerti nuk paguan asnjë pension ushqimor të fëmijës, ka një vit e gjysmë. Atëherë, ne kemi një mesazh. Nesër mund t'i kërkosh a lës 10.000 euro si dhuratë për vllazërin. Ka dërguar Algerti që të blija unë, që t'i kërkoja unë Arlin Lajgjit 10.000 euro që të më blinte mua makine që më shkatëroi Algerti. Pra, kam edhe voice madje që Algerti kërkon 50.000 euro që të stopoj kompjuterin. Kjo ka ndodhur me datë 3 shtator? Po, 3 shtator të këtij viti. Është mesazhi, po. Po, 2022-shit, po. Çfarë ke bër pas kësaj? Ne me Algertin u detyrova të bënim një kontratë sepse prit ndjes, po. Është turp që unë të dalë në media sot nga një ish burë që ka qenë kur burë në jetën time. Për është turë për atë burë që është baba një fëmije, që betëm a i e ka shëndërruar të përsenua së fëmija. Unë së fëmije kam të në psikolog, si unë dhe fëmija i më është në psikolog, për shantajë që i bënë fëmijës të ti, a i në vënd që të rriti këtë punoj, që të paguaj një pension minimal fëmijës për të shkolluar me rrët metologje. Të ljudam, se përmënde, qëfar ishte ajo ke bërë një kontratë? Ti bërë një kontrat me njëri tjetrin, ku ky do pranon të gjitha shantazhe, sepse i ka pranuar që ka shantazhuar mua, Arlindin, persona të tjerë, dhe unë, pas të kontratë, nuk do të flisja kur me Arlindin, sepse kushti ky është vetëm që unë mos të kem kontakte me Arlindin, unë s'kam kontakte me Arlindin. Kontratën e formuluar Angela Rune. Po, e kam formuluar Rune me fjalët e Algertit. Ndjesë, kjo ishte një lajm tjetër. Pra, me datë 3 shtator, përveç se ka ardhur një kërkesë për pra ka ardhur kërkoi 10.000 euro për ta. Ju keni nënshkruar një kontratë me njëri tjetrin?
Po, kemi në shkuar një kontratë, dhe të mos e nga mua, dhe Algerti, dhe do të batoheshin pikat e kontratë. Dhe Alin Lagje, ka për mos në Alin Lagje, atë merde me film në Alin Lagje të kontratë, ku mos të bëja kaldim dhe denoncim dhe të rrigjesh nga media, dhe unë do të njësa denoncime. Madje personi ka bërë publike të gjitha, sepse është turpi zoti që të flasim sot, personi do në të ndasën drejtë të atorë, të mos familje. Algert, të lutem, më lërë të përfundoj pak Angela, më lërë të përfundoj, të lutem Algert, lërë të përfundoj Angela pra për pikat e kontratës, keni nëshkruar ju një kontrat apo jo, Algert? Atere, unë kam njoftuar policinë e shtetit, se të dija që Angela do mvite me kontrat, kontrata ka ardhur e firmosur nga Angela Njeqari dhe Alin Lagji, për të të lequr denoncimet dhe për t'i mos dënë okej në media si t'i bënd të faktet e mija publike. D'akord? Unë e ka firmosur në prezens të policave civil për shkak të reziku që kishte për të fituar ko. Për qëfar duhej kjo kontrat? Për qëfar duhej kjo kontrat? Për të përdesh jetime jetësime dhe të personave të tjerë. Por Algerti mua më vuri një kusht atë ditë, sepse është turp i zotit që ne ta përmendim, më vuri një kusht që kontratën do ta firmoste, mua do më çonte në hotel sipër, por unë nuk e pas gjatë vjet të krevat, çfarë do janë hotelit. Për një natë me Algertin, Algerti vazhdoi pastaj me situatat me fikje. Un jam thirrur në rajonin e policisë së Fierit. Ne kemi, të lutem Angela ndjes me që jemi këtu. Je thirrur në policinë e Fierit, po ne ndërkohë paralel kemi edhe mesazhet, janë mesazhet që ti ja ke dërguar regjis apo jo? Po, po. Kur ti thua, këto mesazhe i ke dërguar ti dhe ja ke dërguar kujt? Algertit. Algertit, dhe ti thua, tani, mirëmëngjes, tani sot do bëjmë kontratën, unë po e formuloj, pra kontratën e ke formuluar ti. Algertit thot okej dhe ti thua tani, unë do të heqë urdrin e mbrojtjes dhe 4 denoncime në prokurori që ti dënohesh për çdo gjë që the, ose ti do më mua njëherë si ma vure mua kushtin ti. Ose njëra ose tjetra dhe ne nesër jetojmë të lirë për vajzën dhe se cili tani jeton i qetë. Ka qenë vetmja zgjidhje me Algert Belulaj, sepse më plasë shpirti mua, familjes time, gjithë njerëzve të mi, personit në fjalë nga Algert Belulaj. Ta konfirmojmë pak. Algert, është i vërtet këto mesazhi që ke komunikuar? Po, mesazhi është i vërtet. Ma ka nisur telefonin tim. Okay. Është njoftuar dhe policia për këtë mesazh. Okay, ju lutam. Po. Është njoftuar nga unë organet e shtetit, jo nga Angela, sepse do të t'i bëte tëra në fshetësi, unë i rash dakord që t'i kapeshi në flagrant, Algert, Algert, okej, pasërëm pas pak. Algert, do flasim për sëri, ju lutem që ndroni këtu, ishte e pa planifikuar që do zjaste kaj shumë, Angela, të lutem që të sou, Algert, ndërkon nga ana tjetër, vetëm pak publicitet do rikëthejme të sërëm pjesën e kontratës, një kontratë që është firmosur edhe biseduar në qatë, sa të vërteta, sa qëndrojnë, cilat janë kushtet që janë kërkuar.